Lumi Gjanica e njohur për përmbytjet që i shkakton fierit do jetë qendra e vëmendjes për ta rehabilituar deri në fund të vitit. Kryebashkiaku i fierit, Baftar Zeqaj, tha se aktualisht po bëhet verifikimi objekteve të ndërtuara përgjatë lumit për të përcaktuar ato që preken nga projekti dhe që do t'i nënshtrohen dëmshpërblimit. Muaji tetor pritet t'i japet këtij investimi. Jemi duke komunikuar me zyrën e regjistrimit pasurisë palueshme për të përcaktuar kush janë objektet që do të prishen dhe kush janë objektet që janë të certifikuara, që do të kërkojnë edhe shpronësim. Sistemimin e Gjanicës, dy bulevardet në dy anët e Gjanicës, sistemimin e gjithë rrjeteve kablore dhe ujore, ujrat e pishëm dhe ujrat e zeza. Sipas kryebashkiakut të Fierit, janë akorduar fonde edhe për rikonstruksionin e shkollave dhe infrastrukturën rrugore. Të pastruar rrugën Ramisa Ranitasi, rrugë ngarkuar me shumë biznesi që kanë bërë dalje dhe kanë shumtuar trotuar. Vlera e projektit të lumit Gjanica shkon afërsisht në 50 milion lek, duke përjashtuar shpronësimet të objekteve që preken, pasi ende nuk dihet numri ndërtesave që janë të hipotekuara. Ky projekt ka edhe mbështetjen e një kompanie kineze.